Fundjava ka rritur ndeshëm numrin e pushuesve që kanë zgjedhur plazhin e Durrësit. Kjo diel e fundit e muajit gusht ka qenë shoqëruar nga temperaturat e larta, duke bërë që via bregdetare të jetë mbipopulluar. Edhe gjatë ditës së sotme pushuesit kanë ndarë të njëjtin shqetësim, atë të mungesës së vrojtuesve të plazhit në këto hapësira. Prandaj atyre është një siguri e shtuar në mënyrë të veçantë për fëmijët, por në bregdetin e Durrësit ato mungojnë. Tu vetëm kullat shef bosh. Çfarë rrohet bregdetare? Ku flitet për rrohet bregdetare? A, është si propagandë, rrohet bregdetare, ku ka rrohet bregdetare? Normal që është e rrezikshme, po si rrohet bregdetare, fmi ka plot, ka 14 vegjil, pleq. E si mos më, vend ca kulla këshu formale dhe bë një procedur formale. Ka rrohet bregdetare, unë në bëj plajnë dhe më greshi, ati është rrohet bregdetare, të gjë, tu ja, e ke kutin bosh, ato drunat i ke bosh. Ska rrohet, ku ka rrohet? Po normale që është problem për sigurin e fmive, se duhet ketë rrohet, duhet ketë notare këshu. Se ka njërë që s'ka nota, mytë në detë, janë mytë kushe di se sa njërë. Me thënë të drejtën, këtu nuk ka roje bregdetare, por unë kam qenë më sigur nga prindrit e mi, sepse kanë frikë se mos shkojnë në thesi, sepse ndodhe shumë gjatë rrezikshme. Referuar të zonave zyrtare, 12 është numri personave të mbytur në bregdetin e Durrësit, vetëm gjatë muajve korri gusht. Rasti më i fundit, është ai shënuar pas ditën e 26 gushtit në zonën e Rushkullit, ku babai 44 vjeçar dhe vajza e tij e mitur 9 vjeçare humbën jetën në mënyrë tragjike si pasojë mungesës së vrojtuesve të plazhit.